Sigurisht. Gjithë njohin Bitcoinin, ndoshta se nuk ka qenë ndër të parat ose më korrigjonin nëse është ka arsye sepse gjithë njohin Bitcoinin. Dhe gjithë pyetja na duhet të investojmë në Bitcoin? Shiko, a Dhe duhet të çfarë investojmë kontribut në Bitcoin po apo jo? Përgjigjja për mua është po edhe jo. Pra, është sikur të pyesësh dikë, a ja vlen të blej këtë makinë? A ja vlen të investoj në pronat patundshme, a ja vlen për shumë të investoj në stock market? Pra, përgjigjja po varet nga shumë faktor, përgjigjja jo gjithashtu varet nga shumë faktor. Kjo është të paktën qasje ime dhe përgjigjja ime për këtë pyetje. Për në tilën... Unë do thoja është... Fillim ishë para se të... Faktikisht, nuk duhet quajtë investim. E bëjnë gjithmonë këtë gabim persona, sepse nuk investohet në Bitcoin. Ti spekulon me Bitcoinin. Pra, ble një sasi të limituar me synimin që nesër ta shesës me një çmim më të lartë. Kjo quhet spekulim, kjo nuk quhet investim. Investim mund të quhet nëse ti shpenzon një sasi parash për Bitcoin mining, që është një biznes më vete. Në faktikisht, unë në them gjithve që pa kaptuar se çfarë është Bitcoini si teknologji, pra ta njohësh nga aspekti teknik, nëse nuk arrin të kuptosh nga aspekti teknik, e dyta, nëse nuk arrin të kuptosh filozofin që qëndron pas Bitcoinit, nuk po marr Bitcoinin gjithmonë, sepse është një nga kriptomonedha që është më e mbështetur nga të gjitha dhe ka krijuar një besueshmëri dhe për fonde investimi më të mëdha se sa një investitor ose një tregtar individual. Pra, pa kuptuar teknologjinë dhe pa kuptuar filozofinë që qëndron mbrapa Bitcoinit, nëse nuk arrim të kuptosh të dyja, më mos i fut fare kësaj rruge. Dhe e treta, dhe nëse mendon se dikush është i zgjuar mjaftueshëm që arrin të ta luaj si loj, sepse është loj me logjikë, deli moment që faktikisht Bitcoini të merr në kthesë. Kjo punë do kohë që e themi neve. Është, vjen dhe